partner duhet të këtë kaluar një femër për para martese. Sa duhet, asë një, që të kaluar? Si asë një. Sa është? Po që këtë një kaluar një partner? Që të kaluar shumë të dashu që të martese përsa një titër? Ma. Jo, mund me në divit jo. Përsa e mosha ime. Ka të sa me vështi prapë, se di. Ata e më të dojë që të njës, në pandenja jam. Se di, fukërë, në rejma gjithë dhëtë. Pyrë tjekë shumë në bëgët pa kuptim. A të e dishtë në njëri vetë? Sa? Në qovë se numërojë nuk ka në një interes në bëgët mua, shumë duket. Në një mos në një? Jo. Po. Nuk di gjani, nuk mërë më të fa. Në më të një shifë? Po së di? Jo, 6-7. 6-7? Se më shumë apo jo? Po, ku di unë? Ha, më të fajnja. Po, se dhe me të barë mund a që lojtë, se? Se du të kalojtë si zbënë? Shëvohet më të fajnë. Shëvohet më të fajnë. Në më dhe shë mirë qenë që duhet më shumë se një, ha? Mendimi jo, a tu? Adhe që mos lodhe shumë për lëmët e dyshe, jam shumë. Mire? A që ta ketë nevojsh me vetë? Po varët, s'ka lidhje një, dy, ose më shumë. Për mendimin të atë që dhe doje të? Po, më mirë është ketë eksperienca, që ofë dhe t'hidhërë. Falinderi. Kurnja, kurnja! Asni më nënë. Se na, nuk e na për këtë, pëse me i bësë? Asni, vetëm burin që të marrë. As kofësha du t'i kitë. Qa është bërë shtu më nënë, partner? Po kur shkëni të burin sa, partner, e të mërshme. E të mërshme. Që të të burin, atë të zikërë shumë, mos kujtëni. Mirë pashë, të nge bukën. Sa partnere? Nuk e dit. Sa ti duhet të rapit? Sa ti edhe mundur? Nuk e dit, 2, 3, 1, varet. Nga fema. A, smarve 10 partner, e bra. Ose shumë ose pak? Jo, është më pak. Më pak? Më pak, duhet më shumë. Më shumë? Më shumë, e. Se di që atëm të është, një pëjtje që... Po, 30. Po, dhe të keti fa eksperiencët, naturisht, pa tjetër. 30? Po, bje fjalla. Po, them tani, nuk e di. Shumë 30? Shumë. 50 atërë, me që nuk është shumë. 50, oke. Maksimum e 4. Sa? 4. Oh, borët për femërës. Po, pra, më thuaj. Po, vendosa e vetë. Ka rëndësi, po mre? Nuk ka rëndësi. Një sekund, lutë. Urdha? Sa partner, duhet të kaluar një femër për amartese. 2-3. 2-3. Pa tjetër. Kretë normale. Ka mundësi. Ku di që anë, sa të dërsh? Sa partner për qa? Por një femër para martese. Varet, varet si mas femërve. Një më nëmërë, që do jetë i vëshme? Unë zë të kaloj asë një. Asë një partner. Eshte ma mirë për mu. Po ti i kaluar apo jo? Qa? Partnera. Kam kalu. Po, të t'ilin të rëbarët, si pje? Po të barabartë dhe t'jemi, po. Ka dhe, ka rrasë të kërësimit barabartë. Po ndohë. Ja të staj të rëmashtë për e? Po ndryshënë. Kërë eksperiencë atë ti? Kam. Po ajo? Ajo varët, tani nuk e gjitha për momentin. Tani nuk e di kuj kam partnerë. Nuk e di. Vërdalja. Vërdalja në partnerës. Aha.